ja do lloj vitaminash. Po, do lloj vitaminash për patjetër. Vetëm 1 minutë në orën 8. Më vërtet pse iku ky 1 minutë se ne kemi 10 minuta që rik këto. 10, jo, po le të themi që 3-4 minuta të mia i kemi. Po personal mo kam gjuhë 10. Po mirë, ndoshta... Tu ne që vërdalë, thasi s'po shko ora, na mori malë. Tu ke menduar se ndoshta nuk kemi gati, ka menduar të zjasë. Na mori malë, jo, kemi shumë publicitet dhe kemi shumë emisionet të reja. Gjithsesi që dhe kolegë të rinë në Ora News i kanë filluar emisionet dhe është shumë rëndësishme që ne t'i njoftojmë të gjithë publikut. E disi po më gjanë vetë jasot? Po. I ke par Peter Pan? Ja. Gjithë fëmijët në një farë moshe e kanë par Peter Pan? E kanë par, po se ma e men. E mban më trimbëllimën? Ajo gjë e vogël? Më ka pak më largë regjia, po. Ajo zana vogël? Bravo, okay. Ajo e ka imin trimbëllim. Okej, okay, në regull. Edhe trimbëllima e ka veshjen këshu me gjethe. Kështu tre këndshë, edhe është një trimbëllim. Ja, edhe una shumë dje. A trimbëllo një herë? Trimbëllova shumë herë. Pas që i zënda asë një lek nuk trimbëlloj më. Faleminderit Butika Athina për veshjen time, e gjeni tek rruga Hoxha Tahsin për ball, karburant, bolvojl. Ne të dashumish do të nisim edhe këtë... Ta që ke pak trimbëllimën? Unë jam një trimbëllim! Okej. Okay. Do nisim? Well, hello. Trimbëllima versione 2019. Unë e bëj dhe sparkatë, o, bo, por nese. O, bo, bo. Oke, okay, jo mos e bëj. Jo, e bëj vërtet. Do ta bësh? Po. Jo, se bëj dot, sepse ky është pak i shkurtër për pjesë imelatopi. Dajana, kujtoj që i Dajana nuk je kushdo. Ti se bën sparkatën pa lek. Po, po, pse jam Dajana e bëj sparkatën. Po se bën gjyra, kupto. Jo, që lë. Ja. A do jeri, a do. Mirë se erdhët. Në Marian, Ariani dje, po dhe të regonte për kohën kur kishë qënë njëri, dhe kishë qënë një njëri që merte më qafë gocat, edhe... Mos qesh në që nësëm, në seriosa. Po, po i bo reklam të shi. Edhe Ariani tha, eh, Dajan tha, atëherë ka pas burra. Aty me thënë të drejtën, unë isha dakord me Arianin. Na ishte një herë. Ariani thash, si ka mundësi po rritet një brez, i thash, mos e kanë nga të ngrënurit fast food ose nga ushimet me hormone, se s'ka mundësi, hajnë ushime me hormone dhe hormone vetë nuk kanë fare. Po, tha, këshu është, tha. Ne, tha, atëherë, tha, kërciste speci gjallë, trak! Kërciste buka e bërë vetë, tha. Një preshi njëmë gjithë shka tjetër, po ama, tha. A ma, tha. Aha, qaj, po notë të tokën, e? A e di që a i bënjëm gocave, tha. Edhe pse, që është e vërtejta, e mveri u mundua t'i bënd të gocat si burra, që a kemi që a kiti, që a kiti. Që a kiti, që a kiti. Se po, po me, po për me në Arjani fleta i aty. Jo, po, mua më përqim burra të aso kohë. Sepse edhe pse ishim për gratë si burra, praktikisht përdojnë njëtin bik, ka pas burra, Gjan. E, që thua, bëj qef. Me vërtej ishte liqeni moteli më i parë dhe më i frekuentuar. Po bëhej qef, o zotri. Tani shkoti në hotel më me luks, më falë, thot a i se s'kam hequr vetullat një sekund. Dhe tak me piskatore shkon aty. Që t'ka ndodhur ty? Ku i di këto shëmbëj? Se vetëm ti me thuk këto shëmbëj. Shkoj edhe o që... Jo, mund të them rast të tjera për shumë, që ka një makinë shumë bukur që bënja 56.000 euro. Dhe të parko... Dhe të parko para shpis... Po ta shi, nuk e di ku di gjokë të shprejhe, pra se kush t'i thot? Po këshumë kanë thënë... Ose ku zharë gjokë o në shumë? Më kanë thënë vajzat, ore, anë kohë nuk kam burra, unë jam realistë. Ore, unë them rast të tjetër. A do rast freskët apo jo? A do rast freskët? Se si thëjmë dhe gratë shqiptare, uat, në arroj fëmijët pa neve këtë të shprejve të këtuaj. Ora, do rastet fresta. Do të filmojnë vizit se me kamera. Kupton para derës, shpis në aloj makina super të mira. Po. A kupton e kupton veti dhe pikit dhe i thash dhja, o quna, do me 10.000 lekë shtë keqe vlajë. A kupton se. Ta shi derë shpi. Dijon, ta një ti besi, e ti i fletë shumë për lekët, po ngele me këto robe. Po. Me këto robe mi ka King Style se ka më fajnë. Se kështu thonë. Më sjeli robet e reja, po më sjeli kostumet kërkes. Del robit e pazari, i blenë 2 portokale, edhe gjys limoni dhe ma bën gati. Pra, si trium pa lëngë. Okej, thrasim lëngun e... Thrasim atë të cilin e kupton shumë më mirë se sa unë dhe ti më gjesën e burrave. Zogu. Moti. Mi më gjesë, zoga. Zog! A më zoga!
mirë mëngjes, përshëndetje. O zog, a kam të drejt unë? Ke shumë të drejt. Na, hajde. Te dit të jap të drejt. Na jep në i shumë. Ciao. Dhe na te dit jam gatin. O besi, ti do t'i hapësh rruga saj se rrath pa është gocë një zemra. Po që lidhe kamë së spole, s'po zhjim. Di gjo këtu, respekt për fibra. Ne duam një shumë bulgana jote. Di gjo këtu, o djallë. Pra si ishte rasti që tha Dajana. Di gjo këtu, o djallë, di gjo. O që, ti do t'i hapësh rruga saj, se rrath par është me vogël një, është bjonde 2 dhe ka radhën sonë të 3. Dhe mbit gjitha jam bjonde që kam, po, radhën e fetit. Është femër, o zemra, femrat ka nevoj për kujdesje, për ledhatim, ti përqafosh, ti ngresh hopa, ti që rrasë është me nëj pje energjike me akull shumë. Mi që rrasë me nëj pje, mos që rrasë është që të tua se duhet me kam më lartë, po vazhdo? Pra, ne veduam, pra, kjo do për kujdesje. Pra, po ti atyre, pse bën si kur kjo? Që kërko 5 euro, kërko pjene gjike. Ja, ta shpegoj unë dhe tani e mbroj unë, zogë. Mbroj. A u futon policë, ta burrat veç, grat veç dhe a i ndetin mes? Kun, ta la Jo, e, unë o zemër, O rush deshe me thërë, ta rikujtoj dhe njërë këtë histori. Ishon me një muzik nate para 4-5 vjetësh. Unë i valiko dhe një shoj që ajon lady. Vjen policia. Gjithë duart lartë, unë si ngrita. Burat këtej, grat këtej. Ta shi i the mivës, unë a jetë. Rje jetë këtu, tha kjo, mos lëvis fare ti, tha. Prit, edhe unë atje. Hapni çantat gjithë, duke kom travu çantat e grave këto. Te ty gjithën tamponin, besoj. Çantën ti me Dajan. Për zotin, më vrafti madhi zot, për kokën. Nuk e prekën. As kush nuk e hapi. Këtheoni këtej, e, edhe kontroloni këtej, fut duart këtej, hap këto, hap këto. Që ke knojsh mo? Hap këtu, rusha, prek këtu. Si e hap këto, o zogu, qa bërë në zoga shtu? Jo, kontroloni zemër. E, di më shpirt. Kompot s'qaroj shpirti. Po gjua shqipe, është e komplik. Mua nuk më kontroloj as një. Pra, kuqin duar këtej zemër, kuqin këtej kontrolonin, sepse shumë gjinë se janë vetë qara, më gukë të ndrit. Zogu, qarë moti kemi? Pra, do të kaluem me një herë të këparashikimi moti të kësituata. Se mos herë njeri uj për barin zemëra dhe po të vajin, po të që ujin si në silurje. Si pas me të albë, në fakt, vëndi ynë vazhdon të dominohet nga një klim e ngrotë, shpirti kjo ngrotësia. Moj puqi si është për të bërë dashni një norët e para të mëgjesit, për mbas me snate e bërë shumë mirë zemra. Ta këshiloj, ju a këshiloj të gjithve, në fakt, në 12.1 natës rusha. Është një gjë shumë e mirë, një kjo, e dyta. Në fakt, vjojmë që të na vinë, do me thënë, këto klimat e ngrota akoma afrikanë, ndërko, gjatë pjesës partë të ditës, vëndin do dominohet nga një motik thjelë, këto klimat e ngrota. A, ti vetëm, ti mund të atuash klimën klimat. Po jam njëshim i zemra, jam njëshi, se kësë më ke për zjetë, s'ke ranë dashni me mu. Pa ti e. Kësë ta bëjë zemra, bam, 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 bam. Pa ty si janë i lezeti njëtës. Komran dashni, si do jetë moti në Durrës? Kame pas gjithë mën katë vetës. Si do jetë moti në Durrës, o Hermes? Se do shkosh në Durrës? Dje fola me teze në Durrës, si të luqin. Teze pa dha motin. Keni të fa, po tezja është një korespondente shumë një në fakt. Tezja në gjërushja. Na mungon korespondente në Durrës, si të fakt, mund të amarin tezën. Kemi Leonida. Po, e, lidhe një teze po deshët, se lidhe dhe pa lek ajo zemra. E, edhe pa lek lidhe të Dajan. Lidhe pa lek, e. Për zotin, une, po pa lek do i lidhe, pëse do japë rogë edhe asaj, unë të ashtë. Jemi ti dhe i lek po deshët. O, Dajan, lidhe pa lek ajo zemra. Jo, a e ti pëse, se këto kote fundit kam dit vetë me kërnaca, më kanë bërë kokrën e kërnacës 2.000 lek me makrëkus të falë më. Qyqa, kur ki ndryshu kështë, me vërte? Po, e ditë që ndryshimi rëjnësor kam pasur. Qyqa me... Po, zogu, më thanë digjo, tha, i thash, lëj pak shish kamarierit 2.000 lek, o me kam seriosisht. Jo, tha, këto 2.000 lek, tha, doja japin parkimit. Pse t'ja japë, tha, kamarierit? O, zemër, shiko, nga një anë, o, Dajan, digjo, nga një anë i lumë të tyre që kursen, por ne të dy jemi budalën, nuk e kursim lekun. Jo, pra, do t'a kursej, po t'nem, kam fituar gogja lek duke kursuar. Halal të bë, unë kënë nuk kam 100, jo, se kam e 20.000 leke çanta, zemra. Se, pëjta shi, nja 15-20 i kam të fundit. A më ti po fletë për lek të hola, ti s'po fletë për lek në dhaja, se lek të në dhaja ti më qëtë. Zemra, lek të në dhaja ne kemi në ogari bankare, pa për lek të vogla, minimumi, një shpenzim të tonë. Te karta kreditit e që se ke në gjep, do më thonë. Kartën e kreditit e kam full, me thonë, për të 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 të
Qëndrojmë aty. Ik. Jo. Prit një sekond. Qëndro se zoku, qëndro, pse do qëndroj zoku? Aty më aty. Ka një risi. Duke qënë emisioni i vetëm që plotëson kërkesat e atyre që në ndjekin, shumë njerëz duan që këtë pjesën ku ne japim lajmet, ta heqim. Kanë qënë mesajet të shumëta, mendoj që jemi emisioni vetëm që vërtet plotësojmë kërkesa tuaja, sepse asë kush nuk ndronë skalet se dikush zgjohet. Tani, një pjesë thot bëjeni më serios, një pjesë thot bëjeni ashtu si që keni pasur, me gjitha të në thelb të dy pjesët në ndjekin. Kjo është kryesorja. Pastaj, zogu qëndro vetëm pak. Ne kemi disa informacione, jo më lajme si që kanë qënë këto tre ditë, por disa informacione, gjërat më të fundit që kanë ndodhur nga shkenca, nga bota, nga gjithçka tjetër. Dhe dokumentohen bashkë me zogën. Po, zoga, ja për shumëllë i pari, flet për sheqerin, për ëmbërsirat. Që ti vdes ti hash ëmbërsirë. Sepse do t'i lidhi me historitë tua personale, zok. Tani unë do lexoj informacionin, ti do na japësh shembullin. Dakor? Dhe në këtë rast ti e ke një shembull shumë familjar që është një tezja jote që vuan, apo gonja kjo? Jo, gonja është burri i dajës, kështu. Gonja është nusja e dajës. Goni vuan nga... Nga diabeti, 506 ka. Njerëzit që hanë më shumë ëmbërsira janë më të rrezikuar të preken nga sëmundja e diabetit të tipit 2. Sëmundjeve të zemrës dhe kancerit. Pra ti besoj zogu i di gjitha tipet e diabetit. Bravo. Normal, zemrë, unë kam studiuar mjekësi dhe sigurisht që di shumë. Qa mali pi zakonisht mjes, ta pim dhe ne, të japim dhe politikanë. Kam studiuar mjekësi gazetari. Pasi unë kam studiuar mjekësi gazetari, sot në mëgjes kam hëngër buk me reqeni. Jo, kërpulla e kam fjallën, ha? Janë nga këto kërpullat vdekje prurse, po mos në mëgjes. Janë nga këto kërpullat vdekje prurse, po stomaku imi përpunon, ka një imunitet shumë platë dhe mus në gjegja. Digjo, mua më pëlqen trupi jot, për diçka, trupi jytë. Ja, 55 kile, 1.7. Përveç se vjen si ngjallë, ta angësha zemrën, edhe qa nuk mbana i trup o zog dhe i përbalon më burë. Du me ta hongër lotë shkën e zemrës. A kupton, jam ziliqare për përbalimin që ke. A ta hajqik lotë shkën e zemrës. Po i thua operatorit apo? Jo, Dajanës më që përbalon, po fola tekst Kosove. Folja me thekë, shpun kam operatorin? Kështu nga largë ma hanë gjithë mua. Shpun kam operatorin unë, ja hongësha, pi. Dikur thot njerëzit sheqerin e përdornin vetëm gjatë stinës së frutave. Më kupton? Kurse tash ti, e mamën kotën verit për shembull, në 83-shin kur ishe ushtar, nuk hajshe sheqer, se s'kishte, kupton, dhe hajshe vetëm me frutat, kështu që diabeti ishte çik i rrallë, po tani ne e përdorim shumë shpesh në çdo gjë dhe shumë herë nuk është me cilësi të mirë. Më kupton? Edhe në smur, jo vetëm diabetë, ta kancer, edhe smundet e zemrës. Që që larkë tjura smundet. Ta një shkojmë të këveshjet, zoga. Projektuesit zbulojmë veshjet e Brexit të shëndritshme dhe të freskta. Ti e ti për shëmbull që të brëndshme ti vesh, jo me kukla, jo me, për shëmbull ti për shtatesh edhe kos, është viti rrit i vesh me baba gjysh. Me motive festive, pa tjetër. Po, butonin on off për shëmbull e kanë gjithmonë nga mbrapa, po. I ke pas ndo një këshu me vrim pa vrim, ja. Kam pa një falbrek sa të bukra. Ha, se ke qefë to. I kishe vesh njoni një falbrek të bukra shumë. O si ja pejti breke tu? Edhe të pjesa këtu, jo, të pjesa këtu për para, Dajana, ishin me gjep. A këpëton? Dhe unë zirë të shumë këllaja i miku. Ishin si me sistema e rimi, këpëton? O, so ga mi e filer sistema. O, Dajan, ishin breke të zimra? Edhe këtu? Vazhdo, amë pëse s'ke parë një erë më, janë këshumë s'ka një gjë. Po, s'kisha pa, priti, jam breket, e këto për para gjepi, ke zogu gjepi, kupton? Besi, ti zogu. Gjëzit normal, për zogu. Kupton, zemra? Edhe me sistema e rimi.
E ishte me kondicioner. Po butoni kur kishin. Do të kuptoja sikur ti isha djalë si ty, që ta ndjeja dhe u freskin dhe sistemin e ajrimit. E di që jera hato, Dajan, vetëm se ju femra celoveni, jo pillni, jo shtatzania, jam tash, jo abortit, kurse ne çunat jemi rahat nga kjo pjesë. Jeni shumë rahat. Po ju voni shumë një cikli menstrual, jam fet thash, jo deshi preshi, jo ka shumë gjëra, me thënë të vërtetën. Po ndërko do flasim. Qa kërpudhe ke ongër sot, unë akoma kujtë gjatë se ti ke pime gjësot. Mirë, Zoga, mirë. Nëse do të bësin se cila do të ishin veshjet më të përshtatshme për të veshur në pranverën e ardhshme, disa prej sugjerimeve do të ishin veshjet me ngjyrë roze errët, fundet e shkurtra dhe veshjet me tantel. Të paktën kjo është ajo që projektuesit në javët e modës në Londër zbuluan koleksionet e tyre për pranverë verë 2019, të cilat do të mbushin plot dyqanet e Mbretërisë së Bashkuar pak para Brexit. Mirë, kjo është ideja, pra sërish le të themi ngjyrë ngjyrat, si gjithmonë në çdo pranverë, por kësaj herë është spikatur shumë roza e errët, do të jenë tantellat dhe fundet e shkurtra që unë i kam shumë qejf. Dhe në pranverë ka kota. Mirë, për të kaluar ne tek informacioni i radhës. I fundit. Që ka bëjmë me qytetet. Ti, Zoga, mund të largohesh. Jo, jo, prisë, Zogu do na thotë ku do donte të jetonte. Jo, zemra, sepse kemi pasaj dhe ato... Midis Lushnjës dhe Tiranës, kë zgjedh? Kë zgjedh, Zogu? Mos u nxito. Do të zgjidhja... Drejtorin Lushnjë apo gazetarin Tiranë? Shëngjinin. Shëngjinin? Nga që janë afër me Lushnjën e këtë. Do të zgjoja Shëngjinin. Dhe me topa e mbyllin, por du takuar prapë sërish pas pak. Ka qatra edhe Lushnja. Ku ka si Shëngjini si Lejza, o Dajan. O, gru, je, po do flasim privaci për këtë pjesë. Apo është nivelli i të parit falleve më i lartë? Po pra. Është nivelli uj, bravo, dilë të gjumja shifte në përërë. Inteligenca ullë të fallet e lartë. Me zorë jepëshin, tha 1.000 lek, 2.000 lek, e kishim bledhë dorën. Shkon të gjumja, he, kush do me pa falle letra kenon, a këtu dorën, dilë të gjumaje, do ke hetë që qinë kilo. Sa i natë që nuk ka detë mamursi, se do kisha jetuar për shumë konë mamurat. Më pëlqenë shumë. Morë jam serioze. Më përbalën ka, re. A i dipse më pëlqenë se rrugët nuk i kanë shumë të shtruar, po ke vila si Tony Montana nga njëra anë, edhe nga anë tjetër. Më pëlqenë. Deti përbalën ka, se ka luginë e patokut. Luginë e patokut. E di më se kur kam grënu të luginë a patokut, ti s'kishe lidur, pa vërsi se e 5 vjetë më i madhë. E di. Më të regonë i gjënë nga jugu. Një luksit e pru. E di luginën e patokut dhe kam shkuar shumë e vogël pas që Zogu kishte shkuar këto kohë tek ato kasole. Unë kam shkuar shumë bebe, se ma e mend, po se nuk e se përqenë, pesh, shumë shumë i mirë. Luginën e patokut ke shkuar të kasolot. Dhe ka shkuar tani. Pa, pa. Dhe po shkuar më erdi një retrospektiv këshu, edhe ka të tak, ato kasolet kanë shumë lezet, Zoga. Unë e në parë që kam qitë të shkuar të tajnë. Po gjithmonë Zogu kanë lezet me shoqëri të mirë. Po. Pra ndaj, Zogu, shko dhe në kinë, kur je shoqëruar nga njerëz pa lidhje, nuk do të hyj asgjë. Asgjë me lidhje. Okej, mirë, o erë me asik ti se ne do bësh gati. Po, do themi edhe këtë dhe ti kalon. Do themi edhe pak të qytetit, se udhëtimet janë sfiduese kur bëhet fjalë për udhëtimet nëpër botë. Pa marë parasysh se cili vend mund të jetë, por janë disa qytete të cilat e bëjnë më të lehtë për ditëshmërinë se të tjerët. Këto qytete renditen çdo vit nga Njësia e Inteligjencës Ekonomike, e cila grumbullon 140 qytete më të mëdha në botë, të cilët cilësohen më shumëti për kujdesin shëndetësor, cilësinë e ushqimeve dhe opsionet e pijeve, për arsimin, cilësinë e rrugëve dhe transportin. Dhe disa prej qyteteve që kanë cilësi që përmenden pak më lart janë Hawaii, renditet i si qyteti më i besueshëm në Shtetet e Bashkuara për shkak të rezultateve të larta në arsim dhe kulturë, banorët janë shprehur se përmirësimet mund t'i atribuohen rritjes ekonomike globale dhe ka fokus zhvillimin e një jetese më urbane që nuk ka qenë më parë. Më pas vjen Budapesti që neve kemi afër, Kuwait i puset e naftës, Zelanda e Re, ajo komshi me Australinë dhe Taipei, Taiwani e kështu me radhë. Tirana, mirupafshim. Mirë, ndërkohë që Besi bëhet gati për të shkuar aty. Yes. Duhet ta kisha lexuar unë këtë më mirë. Të dashur miq, ne bëhemi gati më një herë për kursin e këmbimit valutor. Edhe sigurisht për këtë falenderojmë Yldon Exchange, i cili mundëson këmbimin valutor dhe vjen çdo ditë nga ana në të premte për gjithë ata që sigurisht kanë një punë të tillë, pra kanë dorë para të cilat duan ti këmbejnë. Pra, nëse sot ju kanë sjell lek
nga jashtë shtetit ose keni ngelur pa lekë shqiptare duhet të thyeni pak lekët, ndiqni siglën se ju themi se si do të këmbehen. Dollari amerikan do të blihet me 107.8 lekë, ndërkohë që do të shitet me 108 lekë. Euro do të blihet me 126.2 dhe do të shitet me 126.8 lekë. Franka zviceriane do të blihet me 111.2 dhe do të shitet me 112.2 lekë. Poundi britanik do të blihet me 121.5 lekë dhe do të shitet me 142.5 lekë. Pra për gjithë ju që doni të këmbeni, pothuajse jemi në po të njëjtat vlera të përditshme. Për gjithë këtë informacion dhe për këtë rubrik, falenderoj Yldon Exchange. Mirë, faleminderit edhe ty Besi. Ne të dashmish do të shkojmë tek klipi i parë për puntatën e sotme. Do të jetë Elvana Gjata me Love Me, mos u largoni sepse pas publicitetit më njëherë do të jemi me Chime Hallet 5000 lekë hora në 069 600 709.